Javën e kaluar kam shpjeguar shumë në fakt në chat këtij muaji, kam shpjeguar shumë sene, edhe sene më e madhe që e kam shpjeguar është pra pasi. Edhe kam shpjeguar pasin që shme bo classic pes, pasin klasik, që është me treshin zemër për shembull, mundi me përdorë si kontroll, edhe shkon pra e para. Sene tjetër që mundi më bo është me Herman pes, që është një kontrol tjetër ose një pas tjetër që gjashin diamant e merrni edhe e kësajni top në fillim dhe që ku është edhe treta që kemi mësu sët është dribble pass edhe dribble pass në anë nuk di me bo kështë që nuk shpegoj sene që nuk di mi bo dhe që mi mësu ju dhe keq kështë që shkojnë atë dikush tjetër dhe ai është Erik Krenan. Për juve që jeni prej grupit Diskuto Magji, ai është pra admini i grupit, është bashkë admini i grupit, edhe keni me pa shpjegimin prej tina. Kështu që kom ju pëlqy këgja shumë, edhe thjesht suksese me këtë trikse, me këtë teknik, me këtë shtesë dribble pesit, fakt pasit klasik, me po që bëhet me dribble, edhe thjesht të shtrej një qicen se është një shtesë që e përmirësën shumë pasin edhe keni me pa Erikën që e bën pasin shumë mirë shtë që shavlejnë dhe shumë dështej shtë që ushtrejni, këshirin e Erikën edhe besej se kom ju pëqyë edhe me kohë të ushtru keni me bo shtë që shkojmë direkt e Erikën Erik! Okej, për fillimin kena mja fillu me do performanca televizjes klasike, atër kena, ose dribble pass, atër kena me ikte shpjegimi. Shikojmë tash zjallet i letër. Atër letra, si ka nejtë në mes, a këthy më rapa si... Kjo është tutorialin televizjen klasike. Ose si i thujnë dribble pass. Tash që është Dribble Passi është një aplikacion i fije në ryshe, i fije më në ryshe, një levizje i fije më në ryshe ose diqa si i shton levizjes klasike që t'ju të regoj ju hapë një letrat ata zjallin një letrë tash kur e zjallin thilen letrat e pa barabarta arsyja një për me morë prejkun edhe dy kja t'je parsyje pse mi bashku letrat bashkë se janë pa të barabarta tash kur i ke letra dhe ndur që ban është të manë një këtë pozicion e shto me tre gishtat posht paketes posht paketa e posht me tre gishta dhe gishti i par i uj mahet si për paketes tash edhe thëm gishti i mal tash që bani me këtë gishtin këto nuk e veni këto po e mani anash paketes edhe këtë gishtin këto e tërhek një posht për me mëllë këtë hapsinën me disë paketave se ke e kryu me pinkin ta shabajmë ashtë 1, 2, 3 edhe sa e bajmë levizin klasike e bajmë dribble se aja jep një iluzion si e ke hum letren e ke hum letren në mes si duke të shtu zjadhin letren e merë edhe e ke hume në mes, atër vjen sipër. Ta shtë jo të regoj dhe i herë. Zjadhin letrën, myllet, t'je parsyje pse me i bashku durë bashk, atër e performansi dhe tash, myll hapsinën me i këtë gisht edhe gishtin e parë, e myll hapsinën kështo, atër me këta dy gishta, e qënë paketën sipër, e me gishta tjerë e tërë heqë poshtë, si me levizin klasike i sëj. Vetëm që a ban nërëshë për levizis klasike, ashtë e ban paketën si për si myllet, e ban dribble. Dole shtu 1, 2, 3, edhe vjen si për. Edhe i herë, 1, 2, 3. Ose si ju thashone, që ose të një me i dhe në arsye, i myll pa barabarta, merë break, atërë performën levizin klasike edhe vjen sipër. Shpresoj si ju ka pëlqyer tutorialin në Dribble Pass and this is